Në lajme ndër të tjera do të ndiqni, liria e medias në Shqipëri është e kërcënuar, reporterët pa kufin ka publikuar raportin ku liria e medias në Shqipëri ka rënë me 7 vende. Pengohet me tender rruga Kardiç Delvin, autoriteti rrugor shqiptar ka anulluar tenderin për tunelin. OSBE Odir pritet të sjellë në Shqipëri 250 vëzhgues për zgjedhje vendore të 30 qershorit. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. Liria e medias në Shqipëri është e kërcënuar. Reporterët pa kufin kanë publikuar raportin ku liria e medias në Shqipëri ka rënë me 7 vende. Gazetarët në Shqipëri kërcënohen. Reporter pa kufi shkruan se liria e medias në Shqipëri ka rënë me 7 vende, duke listuar tashmë në vendin e 82 nga 180 vende gjithsej. Në këtë artikull thuhet se liria e medias është e censuruar, ndërsa gazetarët intimidohen e kërcënohen si nga qeveria, ashtu dhe nga krimi organizuar. Rruga për BE është e gjatë, thuhet në këtë shkrim, ndërsa mëtej vjon me faktin se vetë censura është gjerësisht e përhapur dhe 80% e gazetarëve nuk kanë besim në të ardhmen e tyre profesionale. Sulmet në media si nga qeveria ashtu edhe nga krimi organizuar arritën në një nivel të paprecedent në 2018. Gazetarët ju nënshtruan fyerjeve, kërcënime me vdekje dhe procesimeve ligjore që synojnë të intimidojnë dhe të frenojnë ata nga investigimi i korrupsionit. Politikanët të udhëhequr nga kryeministri Rama i quajnë gazetarët kazan dhe prodhues lajmesh të rrem. Kryeministri ka propozuar një ligj që ka për qëllim të forcojë kontrollin e shtetit mbi median elektronike dhe, siç thon kritikët, të kufizojë aksesin tek lajmet dhe informimi. Një raport i përbashkët i publikuar nga reporterët pra kufi dhe bërë në mars të 2018-s nxori në pa një numër kërcënimesh që janë bërë medias në Shqipëri. Raporti gjeti se standardet e rregullatorit e medias po manipulohen në favor të interesave të qeverisë dhe pronësia e mediave televizive është përqendruar në duart e pak biznesmenëve të mëdhenj. Kjo ka krijuar një situatë në të cilën vetë censurë gjerësisht e përhapur në 80% të gazetarëve që nuk kanë besim në të ardhmen e tyre, thuhet në artikullin e reporterët pa kufi. Ndërkohë, po i njëjtë artikull shpreh se indeksi i lirisë për media për vitin 2019 në të gjithë botën është futur në një cikël frike. Indeksi i lirisë së medias në botë për vitin 2019 i përpiluar nga reporterët pa kufi tregon se si urrejtja e gazetarëve është degeneruar në dhunë, duke kontribuar në rritjen e frikës. Numri i vendeve që konsiderohen të sigurta ku gazetarët mund të punojnë në siguri të plotë vazhdon të bjerë, ndërsa regjimet autoritare vazhdojnë të forcojnë kontrollin e tyre në media. Indeksi i RSF, i cili vlerëson gjendjen e gazetarisë në 189 vende të botës, thuhet në shkrim se Norvegjia renditet e para për indeksin e 2019-s për të tretin vit radhës, ndërsa Finlanda ka marrë vendin e dytë të Holandës, ku 2 reporterë që mbulojnë krimin e organizuar u është dashur të jetojnë në mbrojtjen e parashme të policisë. Një rritje të ngacmimit kibernetik bëri që Suedia të humbiste një vend. Renditja e Etiopisë dhe Gambia janë përmirësuar ndjeshëm nga indeksi i vitit të kaluar. Shumë regjime autoritare kanë vënë në indeks median, ata përfshin Venezuelën, ku gazetarët kanë qenë viktima të arrestimeve dhe dhunës nga forcat e sigurisë. Rusia, ku Kremlini ka përdorur arrestime, kërkime arbitrare dhe ligje drakoniane për të arritur në presion të medias të bavarur edhe në internet. Në pjesën e poshtme të indeksit, Vietnami 176, Kina 177 ka rënë me një vend. Eritrea nga 178 është e treta nga fundi, pavarësisht bërjes së paqes me Etiopinë fqinje, dhe Turkmenistani tani është e fundit duke zëvendësuar Korenë e Veriut. Vetëm 24% e 180 vendeve dhe territoreve klasifikohen si të mira, me ngjyrë të bardhë ose mjaft të mira të verdhë në krahasim me 26% e kaluar. Si rezultat i një klime gjithnjë e marrë miqësore që shkon përtej komenteve të Donald Trump në Shtetet e Bashkuara, ka rënë me 3 vende në indeksin e këtij viti dhe klima e medias nuk është klasifikuar si problematike. Asnjëherë më parë gazetarët amerikanë nuk janë nështruar kaq shumë kërcënime me vdekje ose janë kthyer aq shpesh tek firmat private të sigurisë për mbrojtje. Kërcënimet, fyerjet dhe sulmet tani janë pjesë e rregjistërave profesionale për gazetarët në shumë vende të botës. Në Indi, ku kritikë nacionalizmi hindu janë quajtur anti-indikat në fushatat e ngacmimeve në internet. Në këtë klimë armiqësore të përhapur, guximi është i nevojshëm për të vazhduar hetimin e korrupsionit, evazionit fiskal ose krimit të organizuar.
Në Itali, ministri i Brendshëm dhe kreu i partisë të Matteo Salvini sugjeroi që mbrojtja policore e gazetarit Roberto Saviano mund të tërhiqej pasi ai kritikoi Salvinin, ndërsa gazetarët e mediat ushtrohen kacmive në rritje pothuaj kudo në botë, përfshirë Algjeri e Kroaci. Procedura gjyqësore abuzive mund të krijohen edhe për të gënjur gazetarët investigativ duke i kulluar burimet e tyre financiare. Përveç padive dhe ndjekjeve penale, gazetarët investigativ janë përgjegjës për çdo lloj tjetër ngacmimi, sa herë që heqin veli në praktikat korruptive. Në Serbi, shtëpia e një gazetari u doq, ndërsa në Maltë gazetarët janë vrarë. Butuar çdo vit nga RSF që nga viti 2002 indeksi i lirisë botërore të medias mat nivelin e lirisë së medias në 180 vende. Vlerëson nivelin e pluralizmit, pavarësisë së medias, mjedisin për median dhe vetë censurën, kuadrin ligjor, transparencën dhe cilësinë e infrastrukturës. Nuk vlerëson politikën e qeverisë. Treguesi global dhe treguesit rajonal llogaritin në bazë të rezultateve të regjistruara në çdo vend. Pengohet me tender rruga Kardiç-Delvin, autoriteti rrugor shqiptar ka anuluar tenderin për tunelin. Përfundimi në kohë i aksit Kardiç-Delvin rrezikohet seriozisht, pas autoriteti rrugor shqiptar ka anulluar tendrin për projektin e tunelit. Në 14 janar të këtij viti, autoriteti rrugor shqiptar shpall fitues një bashkim kompanish FS SHPK dhe CEC Grup SHPK për artimin e projektit me një vlerë për rreth 20 milion lekësh, por më pas në fund të marsit kontrata nuk u zbatua, pasi nuk u financua brenda 60 ditësh nga ARSH. Sipas planifikimit, pas projektimit, puna për ndërtimin e tunelit duhet të niste në mes të këtij viti, madje në buxhet janë parashikuar dhe financimet, por shtyrja e tenderit të projektimit e bën të pamundur nisjen e kohë të punimeve, duke bërë kështu të papërdorshme dhe pjesë të rrugës që kanë përfunduar. Madje nuk dihet as se kur do të rihapet gara e prokurimit. Kosto e tunelit është parashikuar rreth 20 milion euro, ndërsa rreth 8 milion euro kushton lidhja mes Delvinës dhe pjesës tjetër të zonës së jugut. Kjo rrugë shman kalimin e qaf Muzinës dhe Gjirokastrës, 3 lote ku po punohet, tuneli dhe nyjet lidhëse parashikojnë të mbarojnë në vitin 2020. Tani vonesat mund të rrezikojnë ta shfasojnë tunelin për vitin 2021, bashkë me sinjalistikën, duke bërë që një prej akse më të rëndësishme që lidh Sarandën me pjesën tjetër të vendit të jetë e papërdorshme, duke ndikuar drejt për drejt në lëvizjen e turistëve. Ndërtimi Kardiç-Delvin ka nisur që me qeverin Berisha, por vazhdimësia e projektit ishte ndërprerë. Fillimisht u parashikuar që kjo rrugë të përfshihen në projektin 1 miliard euro, por ndërtimin e infrastrukturës përmes partneritetit publik-privat, por qeveria ndryshoi mendje duke pranuar që ta financojë vetë me një kosto totale për gati 80 milion eurosh. OSB-ja Odhir pritet të sjellë në Shqipëri 250 vëzhgues për zgjedhje vendore të 30 qershorit. OSB-ja Odhir pritet të sjellë në Shqipëri 250 vëzhgues për zgjedhje vendore të 30 qershorit. Në raportin për nevojën e vëzhgimit të zgjedhjeve, OSB-ja Odhir vlerëson se në Shqipëri mosbesimi dhe polarizimi mes partive. Kjo situatë mund të ndikojë në mbarvajtjen e zgjedhjeve. Shumica e bashkëbizetuesve të Odhirit nënvizua një shkallë të lartë të polarizimit dhe mosbesimin midis tyre, partive politike dhe polarizimi institucioneve, të cilat mund të ndikojnë negativisht në sjelljen e zgjedhjeve. Përfaqësuesit e institucioneve shtetërore njoftuan se do të merren të gjitha masat për të siguruar një proces zgjedhor transparent dhe për të pranuar rekomandimet e vëzhguesve të OSB-s. Zgjedhjet vendore të 30 qershorit do të zhvillohen pas një vendimi të pashembull të opozitës në parlament për të hequr dorë nga mandatet e tyre. Më tej opozita organizoi dhe një sër protestash që kërkojnë dorëheqjen e qeverisë dhe thirrjen për zgjedhje të parakohshme parlamentare. Qeveria i hodhi poshtë këto kërkesa. Përplasjet politike në vend pezulluan reforma të rëndësishme, duke përfshirë edhe ato zgjedhore, thuhet më tej në raportin e OSB-ja Odhirit. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Udhëheqësi i Koreas së Veriut Kim Jong-un mbi këshyri testimin e një lloji të ri të armëve të mërkurë, njofton Agjencia Qendrore Koreane e Lajmeve KCNA. Ky është testimi i parë i armëve të Koreas së Veriut që kur samiti i dytë në SBA sa Hanoi përfundoi pa marrëveshje në shkurt. KCNA nuk e përshkroi saktësisht se çfarë është arma, përfshirë nëse ishte një raket apo një lloj tjetër arme apo armë taktike. Në kupton një armë me rrezet të shkurtër në krahasim me raketat balistike me rrezet të gjatë që janë parë si kërcënim për Shtetet e Bashkuara. Kim tha se përfundimi i zhvillimit të sistemit të armëve shërben si një ngjarje me rëndësi shumë të madhe në rritjen e fuqisë luftarake të ushtrisë së Koreas së Veriut. Vitin e kaluar, Kimi gjithashtu kishte mbikëqyrur një test të një arme taktike të paidentifikuar në nëntor, e cila mund të fortifikojë Korean e Veriut si një mur prej çeliku, sipas mediave shtetërore, të cilët ekspertë thanë se ishte pjesë e nismës së për Kim për të zhvendosur shtyllën komerciale ushtarake ndaj një ushtrie prej gati 1.3 milion ushtarësh me armë të teknologjisë së lartë.
Në prill të vitit 2018, Kim tha se Korea e Veriut do të ndalojë testimet bërthamore dhe nuk do të çojë raketa balistike ndërkontinentale, sepse aftësitë bërthamore të Penjanit ishin verifikuar. Ish-presidenti i Perus Alan Garcia ka vrarë veten përpara se policia të mbritte për të arrestuar. Zyrtari i spitalin e kryeqytetit Lima thanë se ai ishte nënshtruar fillimisht një operacioni dhe po trajtohej për një plag plumbi në kokë, por në përfundim duket se nuk ja ka dalë mban. Garcia akuzohet se ka marrë shfete nga një kompani braziliane ndërtimi, çka ai vetë ka mohuar. Policia do të arrestonte në lidhje me akuzat. Garcia shërbeu si president nga viti 1985 dhe në vitin 1990 dhe sërish në vitin 2006 dhe 2011. Hetuesi thanë se ai ka marrë shfete nga Odebrecht, një kompani braziliane, gjatë mandatit të dytë të tij në detyrë në lidhje me një linjë metroje që ishte projektuar në kryeqytet. Vetë kompania ka pranuar se ka paguar rreth $30 milionë shfete në Peru që nga viti 2004, por vetë Garcia thotë se ai është viktime për ndjekjes politike dhe ka shkruar në Twitter një ditë më parë se nuk ka prova kundër tij. 4 nga ish-presidentët e Perus janë të gjithë në hetim për korrupsion, me të pestin Alberto Fujimori, që ishte i burgosur për korrupsion dhe shkelje të drejtave të njeriut. BE nuk do ta braktisë anullimin e Brexit. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk deklaron se bloku nuk duhet të ngutet për shkak të një lodhje nga ky proces. Lider francez dhe gjerman ka sinjalizuar se nuk kanë vullnet për të ofruar një zgjatje tjetër të afatit, por në përshkrim në samitin e javës së kaluar të BE-s për Brexit, Tusk deklaroi se askush nuk duhet të braktisë ëndrrën e Britanisë së Madhe, mund ta kthejë pas kursit të saj. Ai kërkoi nga politikat e BE-s që të mos japin nxitje për një dalje të shpejtë të Britanisë thjesht nga raskapitja në këtë moment të vështirë në historinë tonë, në nevojën ndihmëtare të ëndra. Ne nuk mund t'i dorëzojmë fatalizmit. Të paktën unë nuk do të ndaloj së ndërruar për një Europë më të mirë dhe të bashkuar, shprehur ai. Tusk nuk përmendi në emër lidhje të caktuar, por presidenti francez Emmanuel Macron e bëri të qartë në samitin që preferonte të jepte vetëm pak javë Britanisë së Madhe për të mbyllur negociatat, me dallim nga 6 muajt që u dhanë. Edhe ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas theksoi të martën se Britania e Madhe nuk duhet të presë që t'i jepet një shtys tjetër, sipas tij çdo kërkesë e tillë do të lexohet si dëshirë për të qëndruar në BE. Kryeministri grek Aleksis Tsipras kërkon të rihap çështjet e shpërblimit të luftës së dytë botërore me qeverinë gjermane, duke i kërkuar sot që parlamenti japi atij një mandat për ta bërë këtë. Parlamenti grek zhvilloi më herët një debat në lidhje me dëshpërblimet që Gjermania duhet të kryejë Greqisë në lidhje me dëmet e luftës dhe krimet e kryera gjatë pushtimit nazist të vendit gjatë luftës së dytë botërore. 3 vite më parë një komision ekspertësh vlerësoi dëmet e shkaktuar nga lufta me 290 miliardë euro. Gjermania në kaluar ka kërkuar falje për krimet e periudhës naziste, por nuk ka qenë e gatshme të diskutojë pas dëshpërblimeve. A ka mohuar se i ka ndonjë borxh Greqisë pasi ka paguar Athinës si dëshpërblim shumë për 115 milion markash në vitin 1960 dhe konsideron çështjen e mbyllur ligjërisht dhe politikisht. Duke lënë pa zhvillime nga rajoni dhe bota, vijmë sërish me informacione në vend dhe përqendrohemi tek fusha e sportit. Ekipi luftëtarit do të kërkojë të bëjë histori në Kupën e Shqipërisë. Pasi u njohën me shortin, drejtuesit e klubit janë shfaqur optimist. Luftëtari do të kërkojë të bëjë histori në Kupën e Shqipërisë. Pasi u njohën me shortin, drejtuesit e klubit Gjirokastrit u shfaqen optimist dhe pse përballë kanë skuadrën më të trofeshme në vend, Tiranën. Shortin e komentoi dhe trajneri Yal Amataj. Ky fundi theksoi se do të dëshironte që Tiranën ta kishte në finalen e kupës. Si trajner nuk kanë pasur asnjë preferencë. Të gjitha skuadrat janë të forta dhe në formë të mirë. Për momentin e nuk nisteshim si favorit në asnjë ndeshje. Jemi skuadër që do të japim maksimumin ndaj çdo kundërshtari. Është gjë e mirë që luajmë në gjysmëfinale. Më mirë do të ishte të luajmë në finale me Tiranën. Nuk do të doja të kisha një finale në pjesën e poshtme të renditjes, se luftëtarët e Tirana nuk i meritojnë vendet që kanë në klasifikim. Megjithatë, ne do të bëjmë gjithçka, deklaron Amataj. Mbrojtësi Ortion Rapaj ka mbajtur shiritin e kapitenit e luftëtarit në ndeshjen e fundit, duke shfaqur një formë të shumë të mirë. Ai beson se skuadra e Gjirokastrite do të vazhdojë me rezultatet pozitive dhe në transfer ndaj flamurtarit. Kampionati po bëhet akoma më i fortë, jemi të përqendruar maksimalisht për fituar çdo ndeshje, pasi janë finale për ne. Me këtë motiv futemi në fushë për të siguruar objektivin e klubit. Jemi pjesë e gjysmëfinales së Kupës së Shqipërisë dhe si tillë do të bëjmë dhe më të mirën e mundshme, pse jo për të synuar finalen. Më herët se ndeshja me Tiranën për kupë, na kërkohet të jemi të përqendruar, të përballemi me flamurtarin, të gjithë bashkë do të bëjmë më të mirën për flamurtarin, ka përfunduar Rapaj. Përqendrohemi në këto momente me parashikimin e motit. Grafika na prezanton parashikimin e motit për 3 ditë në vijim.
shtat Gjirokaster.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjefton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypje i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkë. Me parashikim në motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëmirëpafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Prill.